Një zyrtar I lartë I Hamasit ka deklaruar për BBC se ndërmjetësit ndërkombëtar po intensifikojnë përpjekjet për të arritur një marrëveshje për armpushim dhe lirimin e pengjeve në rripin e Gazës. Megjithatë, bisedimet me Izraelin vazhdojnë të jenë të ngrira. Këto zhvillime vijnë në një kohë kur presidenti I SBA-s Donald Trump është shprehur optimist mbi progresin e mundshëm. Gjatë një vizite në Bruksel ai u shpreh, mendoj se po bëhet përparim I madh në Gaza, duke shtuar se I dërguari I tij Steve Witkoff beson se Gaza është shumë afër një marrëveshje. Ndërkohë situata në terren vazhdon të përkeqësohet. Të mërkurën sulmet ajrore izraelite në Gaza vranë të paktën 45 palestinezë, sipas Ministrisë së Shëndetësisë të kontrolluar nga Hamasi, përfshirë dhe civilë që po prisnin ndihmë humanitare. Bisedimet për armpushim janë të bllokuara që nga fundi I majit, kur Hamasi refuzoi një propozim amerikan për armpushim 60 ditor, në këmbim të lirimit të gjysmës së pengjeve. Aktualisht rreth 50 pengje izraelite mbajnë ende në Gaza, dhe të paktën 20 prej tyre besohet se janë ende gjallë. Në të njëjtën kohë, Izraeli ka rifilluar ofensivën ushtarake dhe ka vendosur një blokadë të plotë humanitare që nga muaji mars, e cila është lehtësuar pjesërisht vetëm pas presionit ndërkombëtar.